Për terror, më. Familjarë janë këtu, këtu kanë qenë. Ja, ko pas tu jam, kom jam jam. Kom jam tu. Kom jam tu, kom jam tu. Keshit banor në thethë, o më çfarë do ti, edhe mos kjo prezent vjen kesh më asham edhe i gardh. Po bilet pak në kohë, unë i kërkova shefit tonëve, sikush, më leni kohë të shmontoj, pështoj diçka bile. Njesh, as njesh nuk dashin hiç, tash jo, hiç hiç tu, ka marrë vendim çdo gjë se me ken e dira ma zoti. A keni marrë Si edhe në zoti me bank kanë? kredi? Keni marrë kredi në bank? Po, po, po. Kena që u bërë pse kështu me puj qushim, jeshtu 5.000, 2.000 që qushim, i ka bashku lek, ka bashku ka boke. Ne po do, ne po do, shtëpia që mos me pas probleme njëri me tjetrin. Sa vëllezër jeni ju? Katër. Katër. Po. Kena bo tri shtëpia, kjo kene vjetra, këtë e kena fol voglit, atë tjetë ka shku baba vetë, ka thënë nëse kena ditë shku i ka bo, tha, ja u kom bo unë, tha ju, se s'du milon nga tresa, tha nesër du me shku familja, tha perfekt. Jo mu kap, tha si kapen shumë njerëz, kapen, në veti, jo kështu, jo ashtu, vllai, ne bim kapen, tha unë jo kom lon, i ka thënë faleminderit, kena marrë do lek borxh ku i kena gjetë, e i kena nis. Do si kena pas do kursime. Doli Edi Rama tha ju ktheheni për jashtë shtetit tha se keni drejtë. Edi Rama, Atë vit e kena nisni. E kam 20 vite në Itali, kam pasaportë italiane, s'kam bo kur krima zonë jetë, kam punue njeri normal, kam me pasaportë hajtë dhe unë prit mirë, ka i shok tonë, ka ndrejtojmë, E kam një shtëpi të vogël për vete. Për Nuk shtëpi, janë jo. hotel ato, se në punë janë hotel. Po, unë e kam Janë shtëpi për vete. shtëpi për vete, po, shtëpi për vete, veç na ka bo baba. Këtë e ka bo baba bujtin se Ty ka pas shumë rrit dhe, me dhjeri lek, janë pension, me dhjeri lek sa me hangër, mos e pas nevojë me qullë lek asna. Sa vjet ke që jeti bakit? Ty ka 5 vjet. Pas vjet po, vjet që më ka punë punë, vjet në punë që shumë. Ashtu, e? Tash më thonë që kam bërë atë punë në listë, kam bërë po. Ke pas pronotime. Po, po. Tash janë nal. Po, ka nik turistat, ka nik, por e vrapë se në tut, tu jarë Ishin policia si më kriminela. Se eskavatori kanë kaluar turistë vetë pa Si më.